është grupi që mban një emër shumë domethënës për gjithë shqiptarët. De fapt, është dhimbja gjithë shqiptare Qamëria. Grupi nga Fieri do të prezentohet me disa pika polifonike. Këngën do këndoj për Qamërin, interpretan Muharrem Mezini, plaku 85 vjeqar, i shëqruar nga Shaban Zeneli. Që këndohet për herë të parë në këtë skenë nga Shaban Zeneli e Kujtim Gjakullari. Më pas këngën Dil Moj Dil të dalë të rrenja, këndojnë Kujtim Gjakullari dhe Kastriot Alushaj. Ndërsa këngën Për Bitë Shqiptarisë e këndojnë Shaban Zeneli e Kujtim Gjakullari. E presim me duartrokitje grupin Qamëria nga Fieri. Oh.
Amanete, pero
ndërtohet me të tokë të gatitur me gjakun e të